Bashkia e Shkodrës ka bërë të mundur asfaltimin e rrugës Anton Mazreku në qytetin e Shkodrës, e cila prej shumë vitesh ka qenë drejt një degradimi të plot, e pothuajse e pakalueshme për banorët e kësaj lagjeje. Për të inspektuar edhe punimet, ka qenë kryetari i bashkisë Ahmet Omi, që ka folur më shumë rreth punimeve që janë realizuar. Jemi tek rruga Anton Mazreku, është një rrugë prej 270 metri linear. Jemi në finalizimin ose në përfundimin e ristrukturimit të kësaj rruge. Është një rrugë që na ka vlet rreth 4 milion lektareja. Është një qendër rezidente shumë intensive me banor. Ishte një detyrim që e kishim për banorët e kësaj lagje. Një detyrim i hershëm, por përfundimisht arritim që nëpërmjet një politike intensive që kishim këtë vit, të arrim të finalizojmë edhe këtë rrugë, tashmë me shtresat asfaltike, siç edhe po e shihni vetë. Ndër të tjera, Omi ka shëruar se në proces asfaltimi janë edhe 18 rrugë të tjera në qytetin e Shkodrës, ndërkohë që gjatë këtyre ditëve pritet të plotësohen edhe dokumentet për kace, për rikonstruksion e disa pallateve në qytet. Jena në përfundim të procedurës dhe këto 30 ditë lidhen edhe kontratat, edhe në 5 objekte të tjera, siç është sistemimi i bllogjeve Gjovalin Gjadri, sistemimi i bllogjeve tek zyra punës, do të kemi rikonstruksion ndriçimi tek lulishja Perashit, do të kemi shumë rrugica dytësore për ristrukturim dhe ndriçim. Paralelisht po përfundojnë dokumentat, siç e thash, dhe në fund javës ne do të lidhim kontratat për rrugën Enver Draçini, rrugën Uruçi, rrugën Ajasëm dhe rrugën Pjetër Gjoka faza 2. Përsa i përket investimeve, janë parashikuar që ato do të bëhen edhe për sinjalistikën, ndërhyrjen e 4 shkollave të qytetit të Shkodrës, ambientet e jashtme të shkollës së Shirokës, ambientet sportive të pallatit të sportit Qasim Dervishi. Investime këto që kapin shifrën e 160 milion lekve me rreth 26 objekte që do rikonstruktohen të gjitha me të ardhurat e bashkisë të Shkodrës.